Allò! Polizia! Polizia! Allò! Allò! Allora. Polizia! Commissariato in nome Niena! Vale, vale, commissariato in nome 2. Prima era, prima era, niente. Oh, e la commissariato in nome 4. Ma si chiamerà Capimborso? Io, commissariato in nome 4, era. Allò! Allò! Camme bogni denunzim! Denunzim? Iam nuhi, nuhi! Garanti? Io bani denunzimin! Allò! Bani denunzimin! Ga hum gruia! Ga hum gruia? Fa! Asno, Fa! E gruia iui, Fa, iada bro, iada. Qual caracteristica s'ka? Asht me një sen! Asno? Fa! E qfar tenit asht aj? Asht një sen e bir senit aj sa njafurat, Bile kam marr vesh se ky seni është edhe i martum. Alo? Alo? Një gjë se s'pët marr vesh, maja konspiracion. Mëllë e telefonin e hajtë s'pete bane denantimin se na kapim me njëherë. Arva, s'pete na. Arva. Dhe se thonë se burri e marr vesh i fundit, a këtë në veja. Pas se da prejtë dhe burrave na që e marrin vesh i fundit. Se ka 20 vjetë që shkën me këtë senin. Pa dhe në tregova kopil. E kam diktutesh dy javë.